është pikërisht ambasadorja e Francës në Kosovë, shkëlqësia e saj Maria Christine Butel, ajo e cila ka kontribuar shumë që të krijohet, nëse mund të themi, një marrëveshje shumë e rëndësishme për Kosovën e në veçanti për rajonin e Sharit. Pra një marrëveshje e cila përfundimisht përcakton që kjo kulturë e vjetër e prodhimit të djathit të Sharit është diçka që i takon shtetit Kosovës. Të nderuar miq, gjendemi aktualisht në rezidencën e ambasadës së Francës në Prishtinë, ku do të zhvillojmë një intervistë me ambasadorën e Francës në Kosovë, shkëlqësinë e saj Marie Christine Butel. Nuk do të flasim për vizat, nuk do të flasim për çështje politike, por do të flasim për djathin e Sharit dhe një iniciativë që ambasada e Francës në Kosovë ka ndërmarrë. Së pari, mirë se u gjetëm këtu dhe faleminderit për pritjen. Merci de nous avoir reçus. Aujourd'hui. Siç edhe thash, nuk do të flasim për vizat, nuk do të flasim për politikën, do të flasim për një iniciativë tuaj shumë të rëndësishme, për krijimin e treguesit gjeografik për djathin e Sharit. Nous allons parler d'une initiative de l'ambassade de France pour la création de l'indication géographique pour le fromage de char. Së pari, pse filluat me këtë iniciativë? Tout d'abord, d'où est venue l'idée et pourquoi? Cili ka qenë qëllimi? Pensez à ça. Alors, déjà, la France a la réputation d'être le pays du vin et du fromage. Franța, si shtet e ka reputacionin, domethënë njihet si shtet I djathit dhe I verëve. Ce ne sont pas ses seuls sujets de compétences, mais ça c'est un autre sujet. Nuk janë vetëm këto dy çështje për të cilave Franca njihet, por megjithatë janë edhe spécifiques. Et donc il est normal que la France, au Kosovo, s'intéresse bien sûr au vin, mais surtout au fromage, qui n'est pas suffisamment connu. Është krejt normale, pra që Franca të interesohet për produkte siç janë verërat, por edhe djathi, I cili nuk është mjaftueshëm I njohur, djathi kosovar. Et notamment au fromage de char. Dhe pikërisht për djathin e Sharit. Alors il se trouve que la France et l'Europe, l'Union européenne, ont développé des normes en matière de production agricole et de production de produits. Në Franca dhe Bashkimi Evropian në tërësi kanë arritur të hartojnë norma rreth prodhimit të produkteve të ndryshme. Qui vise à protéger un savoir-faire, d'abord un produit, des producteurs et un savoir-faire. Normat cilat kanë për qëllim, domethënë të mbrojnë një produkt të veçantë, siç është në këtë rast djathi I Sharit, domethënë produkt I prodhuar nga fermer apo domethënë prodhues të djathit me një mënyrë më specifike se tjerat. Alors, il se trouve que le fromage de char se prête tout à fait à ce type de démarche et tout à fait il nous a semblé qu'il était prêt justement à obtenir une appellation. Dhe me sa kemi parë, djathi I Sharit është djathi I cili apo prodhim produkt I cili mund të kalojë, të kalojë këto kriteret normave evropiane dhe të ketë një emërtim të tij të veçantë. Parce que c'est un fromage qui est produit dans une région bien délimitée du Kosovo. Është një djath I cili prodhohet në një territor, domethënë në Kosovë, në për male, në për kullosa. Il y a une communauté de producteurs qui était prêt à faire cette démarche. Një komunitet I prodhuesve të djathit kanë qenë të gatshëm të ndërmarrin procedurat për të arritur deri te ky proces. Et donc il nous a paru intéressant de les accompagner pour qu'ils obtiennent une appellation qui leur permettra ensuite au niveau européen de protéger leurs produits. Pastaj neve na është duke krejtësisht normale që ti shoqërojmë, ti ndihmojmë në lidhje me këtë proces për marrjen e një treguesi gjeografik specifik për djathin e Sharit, me cilën do të njihen në mbar Europën, por edhe botën poshtë. Zonja ambasadore, ideja e treguesit gjeografik për djathin e Sharit nuk kupton që ky djath nuk mund të përzihet më as me qumësht nga rajonet të tjera, as me produkte të tjera nga rajonet të tjera. Apo kam të drejtë? Non, une fois que la région est bien délimitée, on ne pourra pas produire ailleurs
au Kosovo ou ailleurs dans la région un fromage qu'on appellerait fromage de char. Keni të drejtë, në momentin kur do të vendoset, edhe siç është vendosur për regionin apo rajonin në malet e Sharrit, askund tjetër, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vende të tjera nuk mund të ketë prodhim me emrin e djathit Shar. Alors pour vous donner un exemple de l'importance de l'appellation, prenez les... Për të dhënë disa informata në lidhje me rëndësinë të pasurit të një emërtimi apo treguesi gjeografik. Alors pour donner un exemple, la feta, qui est un fromage qui pourrait ressembler au fromage de char, qui est produit en Grèce. Zoni ambasadore na jep, më thonë, shembullin e djathit feta, që është një djath që prodhohet në Greqi. Les producteurs de feta en Grèce n'ont pas suffisamment rapidement pris les mesures pour protéger l'appellation. Prodhuesit e djathit të tillë, domethënë me emrin feta, nuk I kanë marrë masat e nevojshme për ta mbrojtur këtë prodhim të tyre. Ce qui fait que maintenant, partout en Europe, on produit un fromage qui s'appelle feta, mais qui n'est pas le fromage d'origine grecque. Edhe kjo tregon që domethënë gjithkohë në botë mund të gjendet djath I prodhuar me këtë emrin feta, mirë po nuk është spécifikisht I lidhur me djathin feta të prodhuar në Greqi. Donc l'appellation est très importante pour protéger le produit. Domethënë emërtimi është shumë I rëndësishëm, treguesi gjeografik, për të mbrojtur produktin, pour que les producteurs puissent travailler ensemble. Në mënyrë që prodhuesit e këtij djathi të arrijnë të punojnë së bashku à l'amélioration et à la protection de leurs produits. Për përmirësimin, por edhe për mbrojtjen e prodhimit të tyre. Kjo sigurisht do të ndikojë edhe në ekonominë e atyre familjeve që jetojnë në vargmale të Sharrit, pasi që gjithçka do të prodhohet aty. Et en collaboration entre eux. Domethënë sigurisht zonë ambasadore pajtohet me këtë që thotë, do të bëhet nga ta, me ta edhe së bashku të gjithë. Et d'ailleurs le projet a donné lieu à la création d'une association des producteurs. Projekti domosdoshmë si rezultat parin ka pas krijimin e një shoqate të prodhuesve të djathit. D'ailleurs à cette association plusieurs des producteurs de communautés issus de communautés et de minorités différentes travaillent ensemble à ce projet. Në thonë kjo ka bërë që domethënë kosovarët minoriteteve të ndryshme apo të ndryshëm, domethënë të përkatësive ndryshme të punojnë të gjithë së bashku. Për të realizuar këtë projekt, zonja ambasadore, po besoj që nuk ka qenë shumë e lehtë. Besoj që keni punuar gjatë dhe keni pas akter të ndryshëm të përfshirë në ardhin e këtij përfundimi dhe krijimin e këtij treguesi gjeografik. Alors d'abord c'est un projet effectivement qui a commencé il y a déjà plusieurs années, puisqu'il a commencé en 2015. Së pari dëshiroj t'ju informoj se është një projekt që ka filluar shumë vite më parë. Zanafillën e ka në vitin 2015. C'est un projet qui résulte d'une collaboration entre la France, l'ambassade de France et l'Union européenne. Është një projekt që së pari domethënë ka filluar si bashkëpunim mes ambasadës së Francës dhe Bashkimit Evropian. Et qui a permis également de faire intervenir des experts français de l'INAO, qui est l'institut qui est en charge de l'attribution et du contrôle des appellations en France. Projekt që ka mundësuar domethënë të ftohen ekspert të ndryshëm, në këtë rast ekspert francez, që kanë ardhur nga INAO, është institucion kombëtar për mbrojtjen e prodhimeve, mbrojtjen dhe emërtimin e prodhimeve të ndryshme në Francë. Et sur place, c'est un projet qui nécessite de travailler avec les institutions kosovares, notamment le ministère de l'Agriculture, et avec les producteurs locaux. Dhe pastaj është vazhduar të punohet në vend, në nivel të Kosovës, me Ministrinë e Bujqësisë sigurisht dhe me prodhuesit e djathit. Dhe po besoj që ju jeni e kënaqur me finalizimin e këtij projekti, I cili do të promovohet për herë të parë sot. Oui, c'est un projet important qui a demandé du temps avant d'arriver presque à son aboutissement. Domethënë është një projekt shumë I rëndësishëm, kemi marrë kohë dhe ka marrë kohë derisa kemi arritë deri në këtë fazë pothuajse përfundimtare. C'est la première appellation au Kosovo.
është me nëndësi të përmendet se është emërtimi apo treguesi i parë gjeografi në Kosovë. Et très probablement une des toutes premières également dans l'ensemble de la Edhe région. me sa po shihet edhe kemi parë, ndoshta një prej të parave edhe në mbar regionin. Alors ce qui est intéressant, c'est qu'on a mis en place un projet, un schéma, mais qui est tout à fait reproductible à d'autres produits, notamment au vin. Do të thonë ajo që ka është rëndësishme të përmendet se kemi arritur të krijojmë një rrugë, do të thonë një proces në për të cilin kemi kalu, i cili mund të riprodhohet edhe për produktet e tjera, në këtë rast verën. Puisque le Kosovo est aussi un producteur de vin. Meqense Kosova është një prodhuese e verëra. Voilà, avec, je pense que également des vins tout à fait typiques de la région qui mériteraient de bénéficier d'une appellation. Me verërat, do të thonë totalisht, tërësisht tipike të vendit apo të regionit, cila do të meritojnë me të vërtetë të kenë një emërtues apo tregues gjeografik të tyre. Tash, ta lëm këtë pjesën zyrtare dhe do të doja të di nga ambasadorja cila është përshtypja e saj kur e ka provuar djathin e Sharrit edhe verën e Kosovës. Non, j'ai eu l'occasion d'en goûter. Alors c'est un fromage qui est vraiment très typique. Sigurisht se kam pas rastin ta kërkoj, domethënë ta shijoj. Me të vërtetë është një djath shumë tipik. Bon, moi je l'ai goûté dans des plats avec des plats kosovars. Hein. Unë kam pas rastin ta shijoj këtë djath me pjata apo receta kosovare. Parce que ce qui est intéressant, c'est à la fois un fromage et presque un condiment pour accompagner un plat. Më thonë që ka shumë rëndësishme është se më thonë është tjetër një djath produkt i veçantë, por mund të shoqëroj edhe pjata të tjera, përbërës i një recete në tërësi. Et alors, ce qui va être nouveau aujourd'hui, c'est que nous allons l'utiliser d'une autre façon. Çka është re sot, domethënë, ky djath do të përdoret në një mënyrë tjetër. C'est pour ça qu'aujourd'hui, il y a le chef Christophe qui est là, avec Kadriye, qui est la cuisinière de la résidence. Kjo është arsyeja pse shefi Kristof, domethënë shefi i kuzhinës franceze është këtu, i cili së bashku me Kadrijen, kuzhinierën e rezidencës së Francës, et tous les deux vont créer des plats do të përgatisin së bashku à base de fromage de char, mais utilisé d'une autre façon, cette fois-ci comme un ingrédient dans un plat gastronomique. Do të thonë, do të arrijnë të krijojnë receta të ndryshme të kuzhinës me përbërës djathin e Sharrit në kuadër të gjellës në tërësi. Që nënkupton po hapën dyer për djathin e Sharrit me këtë punë që keni bërë ju. Voilà, c'est un fromage traditionnel, mais on va démontrer qu'on peut l'utiliser aussi dans la gastronomie. Pikërisht, po të zoni ambasador është një djath tradicional, po që mund të përdoret edhe në kuadër të gastronomisë, domethënë kuzhinave tjera, në këtë rast kuzhinës franceze. Zonja ambasadore, të falenderoj së pari për këtë iniciativë të cilën ne keni marrë dhe Merci tout d'abord pour l'initiative que l'ambassade et vous-même avez soutenue. po shpresoj që shumë shpejt të takohemi me iniciativën tjetër për verët e Kosovës. J'espère que nous allons bientôt avoir l'occasion de se rencontrer pour la prochaine initiative comme c'est celle pour les vins. Tout à fait, voilà. Dhe tani, merci beaucoup. Dhe tani, para se të përfundojmë takimin me zonin ambasadore, unë kam një kërkesë. Avant de finir l'interview avec Madame l'ambassadrice, j'ai une demande, il dit. Të shkojmë të shohim se çfarë është duke bërë shefi Kristof dhe Kadria. D'aller voir ensemble ce qu'ils sont en train Bien de sûr, voir. on va aller voir. Christophe et Kadriye. Voilà. Sigurisht. Voilà. Bon, Merci beaucoup. ils sont très stressés en cuisine. Hein. Janë shumë të stresuar në kuzhinë, po ta zonë. Nuk do t'ju pengojmë shumë. Parce que ce sont des créations, voilà. Et ils créent des plats pour ce soir et donc il y a beaucoup de pression en cuisine. Janë në krije me sipër të pjatave të reja, recetave të reja për sonte në mbrëmje për pritjen, dhe zonja ambasadore po thotë, janë shumë përkushtim, punë serioze. Mais ce sont d'excellents professionnels et moi je suis sûre que ça sera réussi. Profesional të shkëlqyeshëm, profesionistë të shkëlqyeshëm dhe sigurisht që ju besojnë në punën që Përderisa janë këtu, ju besojmë plotësisht. Donc ils sont là évidemment pour les conférences. En français, on appelle ça une tartiflette. Voilà.
Ne nuk po I pengoj më shumë, janë shumë të stresuar, kanë shumë punë, kështu që punë të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Merci beaucoup. Merci. Bonjour, bienvenue à la résidence de France. Je suis avec Kadriye qui est la chef de la résidence. Mirdita, mirë se vini në rezidencën e Francës. Jam këtu me Kadrijen, shefin e kuzhinës këtu në rezidencë. Po punoj me Kadrijen rreth djathit të sharrit. Për pritjen që po organizojmë sonte, do të përgatisim 5 receta të ndryshme. Sot do të përgatisim pjata me djathin e sharrit në etapa të ndryshme, për shembull, ky djathi këtu është I freskët. Atje kemi një tjetër pak më të përpunuar dhe do të përgatisim 5 receta. Recetat janë klasike, ju kemi përshtatur emrat sipas përbërësit kryesor, siç edhe është djathi I sharrit, tartiflet, që është recetë dhe në frangjesht e quajmë chariflet. Que Kadriye a cuisiné en faisant confire. On va mettre les pommes de terre et on va mettre le fromage de char. On a un autre petit truc qui sera, quand ce sera prêt, ça sera très sympa. On fait un dessert au fromage de char. Ça n'a jamais été fait. Është një recetë klasike që përmban qep. Proshutën e kemi zëvendësuar me mishpate. Kjo recetë përmban edhe patate. Do të përgatisim edhe një ëmbëlsirë me djath sharri. Kjo lloj recete nuk është përgatitur asnjëherë më parë. Rreth përbërësve kemi vendosur së bashku me Kadrijen. Ka hurma, ka elemente lokale si rrush të thatë, por edhe diçka franceze siç është uthulla e manaferave, për t'i shtuar një shije paksa më të thartë. Pra, do të jetë shumë interesante. C'est de commencer à cuisiner un petit peu quand même. Tout est en produits frais. Et on va travailler avec tous les deux élèves. Për recetat e djathit të sharrit, parashohim të bëjmë brum të fletëzuar me purrinj dhe karkaleca. Do të vazhdojmë me chariflet dhe me krofne të mbushura me krem nga djathi I sharrit. Pastaj do të përgatisim një lloj supe me kungull, butternut, ku do të përdorim edhe djathin e sharrit. E përdorim këtë djath sepse shija e tij është shumë e fortë, e veçantë dhe për çdo recetë. Mund edhe ta lëmë në ujë për t'ia hequr kripen paksa. Ne do të fillojmë të punojmë tash dhe mund të vini të na shihni pas pak kohe. Shihemi pas pak. Et vous pouvez venir nous voir au fur et à mesure pendant qu'on va produire. Voilà, à tout à l'heure. Moi, ça fait plusieurs années que je viens ici au Kosovo. J'ai découvert le fromage. Ka disa vjet që vinë në Kosovë. E kam zbuluar djathin e sharrit fal propozimeve për të shijuar djathra të ndryshëm këtu në rezidencë nga shefja Kadriye. Pastaj në kuadër të projekteve të ambasadës së Francës, kam pasur fatin të shkoj të shoh drejt për drejti se si përgatitet ky djath. Kam pasur fatin të shijoj këtë djath të përgatitur nga dhe te prodhuesit. Unë jam francez, pra ngrënien e djathit e kam zakon. I kam thënë vetës duhet të harrosh shijet e mëparme të djathrave të tjerë. Ky produkt quhet djath. Cilat janë karakteristikat e tija, por edhe të metat? Le sel est une façon de conserver le fromage qui est pas trop répandue chez nous en France, mais qui est très intéressante. Ça donne un vrai caractère, ça donne beaucoup de goût. Më është dukur shumë interesante si shije. Nganjëherë shijet mjaft të ndryshme nga njëra tjetra në varësi të fermës ku është prodhuar djathi. Mënyra se si përdoret kripa në këtë djath është e veçantë. Te ne në Francë nuk hudhim krip në sasinë e njëjtë sa këtu, por kripa jep djathit të sharrit një shije shumë të mirë dhe të veçantë po kështu. Është një përbërës që mund të shoqërohet me përbërës të tjerë dhe të realizohet një pjatë në tërësi. Por edhe produkt që mund të përdoret si I vetëm. Pra, secilën herë kur vi në Kosovë, kur kthehem në Francë, në valigjen time marr me vete djathin e sharrit. Është një produkt tepër interesant. Pra sot e kemi fatin që me djath të freskët të përgatisim pjata që nuk kemi përgatitur asnjëherë më parë. Pra, recetat të reja ku përdorim kuzhinën franceze, teknikat kosovare, djathin e sharrit dhe do t'ju prezantojmë një moment të veçantë. Shpresoj. On va produire des recettes qui n'ont jamais été faites au Kosovo.
à base de fromage de char. On utilise la cuisine française, les techniques kosovares, le fromage de char, on mélange l'ensemble et on va vous faire un moment unique, j'espère.